Kume dit tim do të ndimoj që të gjesh vetën tënde të vërtet. Atë vete që ke qenë që kur linde, që kur ishe fëmi. Në përmjet këti meditimi ti do të gjesh atë vete që është për te emri tëndë, për te mendimeve, ndjenjeve apo historive tjetës, për parës sa të vendosin një emër njerëzit e tjerë dhe këte identitet që ti pëmban. Pra ndaj, në këto momente, unë dua që ti të esh plotësisht i vëmendshëm dhe këti meditimi, në mënyrë që të përjetosh vërtet lidhjen me vetën tënde të vërtet, me esencën e asaj se çfarë ke qenë gjithmonë. Ajo se çfarë unë dua që ti të bësh në këto momente, është të vëzhgosh pak objektet që ndodhen në vendin ku ti ndodhesh. Mund të jesh ndoshta në dhomën tënde në shtëpi, apo ndoshta në një ambient tjetër të jashtëm. Dua vetëm të vëzhgosh pra të shikosh pak një nga një të gjitha objektet që ndodhen në atë vend. Ndoshta divanin, ndoshta krevatin, vëzhgo pak ndoshta dollapin, apo çfarë lloj objekti tjetër që ndodhet në atë vend ku ti je. Tani dua që të vëzhgosh të rikthesh vëmendjen tënde tek trupi yt. Pra mund të vëzhgosh dorën tënde. Pra thjesht shikoje, pa i vendosur emrin dorë, pra është një dorë, por thjesht vëzhgoje, ashtu si që është. Mund të vëzhgosh ndoshta edhe fytyrën tënde, mund të vëzhgosh trupin tënd, ndoshta krahërorin, ndoshta mund të vëzhgosh këmbët. Tani, ktheje pak vëmendjen akoma më thellë brenda vetes dhe duaj që të vëzhgosh pra mbyll syt dhe vëzhgo organet e tua të brendshme. Pra mund të vëzhgosh ndoshta zemrën tënde, mund të vëzhgosh stomakun tënd, ndoshta mund të vëzhgosh në një organ tjetër të brendshëm tëndin. Pra duhet që thjesht me syt mbyllur tani të vëzhgosh për shembull mënyrën se si zemra jote rreh. Dakor? Pra bo i vetëdijshëm. Hapi tjetër është të vëzhgosh pak mendimet që po ke në këto momente. Pra në të njëjtën mënyrë, si zhvëzhgove objektet në vendin ku ndodhesh, si zhvëzhgove trupin tënd së jashtëmi dhe së brendshmi, duaj që të vëzhgosh pra mendimet të cilat janë gjithashtu diçka e brendshme, diçka që ne nuk mund ta shohim me sytë tonë, por mund t'i shohim së brendshmi. Pra shiko pak se çfarë mendimesh po vinë tek ty në këto momente. Pastaj, duaj që të vëzhgosh mënyrën se si po ndjehesh në këto momente. Çfarë do lloj ndjesie që tjetë? Ndoshta mund tjetë një ndjesie mirë, ndoshta një ndjesie e parahatshme. Çfarë do lloj ndjesie që tjetë? Thjesht vëzhgoje. Dhe tani, hapi më kryesor dhe më themelor, dua që të vëzhgosh atë se çfarë po i vëzhgon këto të gjitha. Pra vëmendjen nga ndjenjat, mendimet që po vëzhgoje, nga organet e tua dhe trupi fizik, dua ta rikthesh plotësisht tek vetja. Pra tek ajo pjesë që po i vëzhgon tek këto të gjitha. Pra ktheje vëmendjen te ky vëzhgues. Pra çfarë ishte kjo gjë që po i vëzhgon tek këto të gjitha? Për herë të parë, ndoshta ti e ke harruar, por ke qenë ti që ke qenë duke vëzhguar të gjitha këto ndjenja, të gjitha këto mendime, të gjitha këto histori të jetës tënde. Pra ti ke qenë gjithmonë dhe je gjithmonë ky vëzhgues që i vëzhgon të gjitha. Edhe në momentet kur ti e ndjerë keq, edhe në momentet kur e ndjerë mirë, gjithmonë ka qenë vetja jote, ke qenë ti aty pra, duke vëzhguar, por që e ke ngatarruar veten me mendimet dhe me ndjenjat. Kështu që unë dua që ti vetëm të kthesh vëmendjen tek vëzhguesi. Pra një farë mënyre vëzhgo vëzhguesin e të gjithë këtyre objekteve që ti po vëzhgoje. Dhe qëndro aty. Pra pusho
Në këtë vëzhgues, nuk është nevoja që të bësh asgjë tjetër, asnjë lloj veprimi mendor apo fizik, për vetë se të qëndrosh këtu në këtë vend. Dhe shiko pak ndjesinë e momentit prezent, ndjesinë e shqetësisë që vjen tek ty kur ti thjesht pushon në qenjen tënde. Thjesht qëndron aty pa bërë asgjë fare. Kjo është vetja jote e vërtet. Vedia është vetja jote e vërtet. Ajo që vëzhgon gjithmonë është vetja jote e vërtet. Dhe nëse ti qëndron gjithmonë vëzhgues i të gjithë eksperiencave, mendimeve, ndjenjave që ndryshojnë nga momenti në moment, atëherë asgjë nuk do ketë ndikim dhe nuk do të bëj të vuash, nuk do të sjell aty poshtë, nëse ti thjesht qëndron si ky vëzhgues. Shpresoj që të pëlqeu ky meditim sot, shpërndaje edhe me njerëzit e tjerë, dhe gjithashtu të bëj me dije që edhe 4 ditë kohë ka mbetur për të rezervuar vendin tënd në trajnimin e shërimit numër 30. Jam bërë 29 trajnime deri tani dhe unë dëshiroj që ti të vish në trajnimin e 30 në mënyrë që të përjetosh më thellë rilidhjen me veten tonë të vërtet që ne kemi humbur për kaq shumë kohë. Është e nevojshme ta praktikojmë vazhdimisht dhe vazhdimisht që të formohet edhe një herë kjo lidhje me atë se çfarë jemi, me atë se çfarë kemi qenë gjithmonë. Shihemi, të mi presë.